Muajt e fundit në showbiz nuk kanë qenë edhe aq lajme të mira përpos një dy dasmave TikTok dhe lajmeve të ëmbla të shtazanive. Një vëmendje të madhe kanë marrë ndarjet e personazheve të njohur të ekranit. Dhe duhet thënë se këto ndarje nuk kanë kaluar pa u komentuar, përkundrazi për ditë del diçka e re. Ne kemi vendosur t'ju sjellim një listë me ndarjet më të bujshme të muajve të fundit dhe që me siguri edhe ju i keni ndjekur her pas here me lajmet e fundit. Një nga ndarjet e papritura ishte me Soriola Marashi dhe Eros Grizdës, pikërisht atëre kur mendohej se gjërat mes tyre po ecnin mirë. Eros konfirmoi ndarjen nga modelja, ndërsa Ariola preferoi të mos e komentonte këtë ndarje. Rina dhe Sinboy, një nga çiftet më simpatik të showbizit shqiptar, u ndan gjithashtu papritur. Lajmin e ndarjes së tyre konfirmoi edhe Rina, e cila zbuloi se arsyeja pse i dha në fund ishte distanca. Robert Berisha dhe Laureta janë ndarë gjithashtu javët e fundit. Ndarja u zbulua nga rrjetet sociale ku Roberti fshiu fotot me bukuroshën, ndërsa ajo mbylli llogarinë e saj në Instagram. Kleoniki De Liorgji gjithashtu u nda nga partneri i saj pak ditë më parë. Ndarja e saj u komentua për vetë faktin se modelja dhe këngëtarja e dha lajmin në një mënyrë të pazakontë. Blero dhe Afrona, një nga ndarjet më të bujshme muajt e fundit, fillimisht lajmi u bi ditur nga mediat dhe Blero preferoi të mos e komentonte duke u shprehur në çdo intervistë. No comment. Por së fundmi ai konfirmoi se lajmet për ndarjen e tyre janë të vërteta dhe tha se arsyet mbeten personale. Arta Bazi gjithashtu i dha fund lidhjes me partneren e tij pas javë më parë. Këngëtarja mohoi lajmin kur u shprehnda në media, por më pas kërkoi falje, duke u shprehur se ai dhe e fejuara i kanë ndarë rrugët. Në këtë listë bën pjesë edhe një çift që u njoh nga përputhen dhe që ndarja e tyre u komentua shumë, Andi dhe Melisa. U ndan disa kohë më parë, por arsyet mbeten personale.